Malsorja filloi një tjetër simpati. E harroi Shontanën. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Malsorja e harroi Shontanën, filloi një tjetër simpati. Malsorja është fenomen në rrjetin social TikTok. Videot e saj marrin gjiron e rrjetit çdo ditë, shkruan kosovarja. Pas ndarjes nga Shontani, Malsorja nuk priti shumë gjatë, sipas aludimeve të fansave, ajo filloi një njohje të re. Malsorja dhe personi në fjalë janë live në TikTok shumë shpesh, dhe pas kësaj ata ngacojnë njëri tjetrin me fjalë romantike. Fansat e Malsorjes e suportojnë atë duke ia edituar me mira video në ditë.